ti blerim edhe kushtim. Në është anë është bash pika qenësore e këti debati, që të sësoj pjesës dytë, ku jemi të këto zhvatja e kasës shtetit që i thamë mëne. Problemi është munges totale e përfaqësimit. Absolutisht. A dim se, munges totale e përfaqësimit është atëherë kur qëta njerë të zgjedhurit e qytetarit nuk përdalin me protestu kundër ngritjes se çmimit të energjisë elektrike. Do më nësë ka përfaqësim. Këta jo njerët që ka nërë me një emun dhe me një vij politike, koalicioni shprese si quët, do më nësë që është një undërtu një konstrukt, më falë, undërtu një konstrukt paushal, një konstrukt ideologik, jo paushal, kundër regjimit vjetër, kundër falë, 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 përfaqësuesi i zgjedhur i popullit, domthonë, nuk duhet me bëhet qeverinë, zotni, po duhet me bëhet, domthonë, xhepin e popullit, e qytetarit. Se ai është shkuar aty në vendosje, që i pavarur, zotë Matoshi. Ta shfal. Ta kuptosh funksionimin e demokracisë këtu. Se këta na kanë premtuar ti kanë me çfarë. Po, këta bile s'kan autoritet hiç po lihat punta. Po, po shto jemi të fuj. Ti duhet të jem ti. Kush? Po, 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 a mo edhe të bëjmë të përfaqësuar apo? Përfaqësimi është problemi, sa? Përfaqësimi. Dhe tash ndigjo, moja e shtetit, zonja presidente e shtetit, thëtë nuk e kam di. Haj, qepoj pa. Besë zoti Gashi, jo, jo, që e me qepime e mos qepime, ju e një mjeshtet, të në budala laqeve. Që kjo qepim i popullit. Unë e kumë punu në gazetari 14 vjetë blerim, edhe nuk e kam asë një vrejtje, asë një gjysht hapun kur në karirën që. Shini trashikimin, jo, jo. Po shesin kropa ti qepoj. Leni këto, leni këto, budala laqeve. Zoti Gashi, zoti Gashi. Leni këto fërët e banhufave të Zvicrës, e të Gjermanisë. Se nuk shiten më këtu. Ka punu këtu ndër shumë dikush, para ju, shumë. Sigurisht ju po. Ndigjo blerim, ndigjo blerim. Po ju, zoti Matoshi. Nuk e kam dit, unë Halil Matoshi, dhe ti dhe se cili nga ju. Dhet erën e Kosovën të unë të dashtën dhe të varëfën, por nuk ishëm të varëfën, por ishëm të mjëllur, në fillim, kur votua. Në këtë Kosovën të unë, dhe të erën me të qitë dikush në konta, ti kimi hetu, sepse s'kem shumë pare. Apo flasëm qështu. Presidentja thotë, nuk e kam ditë. Ndërka që vetë, ju thotë gazetarëve, kam jetu në i banest e vogël pej 12-tës, në Prishtinë. Kurse i ku marë, pare të urdimit. Ku ka shku? Ndërso thotë vetë, ku më jetu në Prishtinë? Derin 2014-ën, zoti Gashi. Prandaj, jo amnisti, jo me dhonë për bëmilësi, hetim dhe ndeshkim, nëse jo në dorheqec. Hetim dhe ndeshkim. Prokurori shtetit ex officio e ka për detyru me pa që ju zhvatë fundet, sepse mashtrimin e thavet kërdi penale e ndeshkona. Cili prokuror? Ishala se tele dhe prokurorve. Dhe tash, cili prokuror? Dhe tash, ose ka me bo prokuroria shtetit qitë punë, ose qëta nuk ka në ftyru me dalë në publikë. Cili prokuror, zotë i Matoshi? A është dhe një